Aktoria e njohur nderi kombit Edi Luarasi u nda nga jeta në moshën 81 vjeçare. Miq të afërme e kolegë zhvilluan në ditën e sot me homazhe në nderim të saj duke i dhënë lamtumiren e fundit artistës së shquar. Edi Luarasi lindi në Tiranë në vitin 1940, që në moshë të re debutoi në skenë. U diplomua për aktore në vitin 1963 dhe u emrua aktore në teatrin popullor. Edi Luarasi ishte prezantuese edhe në festivalin e 11 që çoi në persekutimin e shumë artistëve. Ajo interpretoi në disa role të rëndësishme deri në vitin 1974. Pasi martohet me regjisorin e mirënjohur Mihal Luarasi, ajo përjashtohet nga teatri kombëtar për arsye politike, pasi Mihal Luarasi futet në burg dhe dënohet 8 vjet për agitacione e propagandë. Ndërsa Edi Luarasi detyrohet të shkojë dhe të punojë në një rrobaqepsi për të mbajtur familjen dhe për të siguruar të ardhurat. Rikthehet në skenë në vitet 90 me një sër rolesh në teatr.